Një punonjës i gjykatës së Mitrovicës i tha Radios Europa e Lirë se është detyruar të jap dorëheqjen pas 20 vite shërbimi. Pasi në një takim me kryetarin e listës serbe, Goran Rakić, më 5 nëntor, u vendos që pjesëtarët e komunitetit serb të largohen nga institucionet në veri të Kosovës. Shkaku ishte vendimi i qeverisë kurti për konvertimin e targave serbe me ato të Republikës së Kosovës. Ish punonjës i gjykatës së Mitrovicës pranon se serbët në veri të Kosovës po i detyrojnë të japin dorëheqje jashtë dëshirës së tyre. Askush nuk ka asnjë plan se si do rregullohet e gjithë kjo. Ata vetëm na than, e jani nënshkruani dorëheqjet, të cilat na u deshti firmosnim. Pavarësisht se ata thonë se kjo ka qenë vullnetarisht, nuk ka qenë fare vullnetarisht. Nëse nuk nënshkruan, ata t'i vën zjarrin makinës ose të bëjnë ndonjë gjë tjetër. Policia e Kosovës në 2 muajt e fundit ka regjistruar 5 raste të djegjes së pronës së personave, të cilët kanë vendosur të zëvendësojnë targat e tyre me ato të Republikës së Kosovës. Një punonjës tjetër në një institucion në veri të vendit thotë se edhe ati është dashur të largohet nga puna jashtë dëshirës dhe askush nuk guxon të flasë publikisht për këtë padrejtësi. Për këtë vetëm përshpëritet. Në kafene, përshpëritet për këtë dhe nuk mund të flasësh askund publikisht për këtë gjë, vetëm me dikë që nje dhe që sigurohesh që askush mos të shohë. Krahas punonjësve të gjyqësorit dorëheqjet i kanë dorëzuar edhe kryetarët të komunave të Mitrovicës së Veriut, Leposaviçit, Zveçanit dhe Zubin Potokut. Mes tyre punëtor komunal dhe pjesëtar të policisë së Kosovës nga radhët e komunitetit serb.